Ska, është, jemi në procedurë dhe un ju lutem. Jo, ju lutem. Jeni renditur këtu, un po ndjek radhën që jeni renditur këtu. Zoti Bardhi. Po ja pra e ka Zoti Bardhi, pastaj Dakord, keni shumë drejt, Zoti Braçe, un po un po respektoj me qënë se kemi vendosur paqen sot për të filluar normalitet. Ju lutem, edhe po respektoj radhën. E para... Have pak. E para, zonja kryetare, nuk kemi vendosur paqe, se nuk kemi vendosur paqe, se nuk kemi qënë në luft, kemi qënë në dy qëndrime të ndryshme, ju në kraun e shkeljes dhe dhunimit kushtetutës në një tentativ të pastër për ta zgjesuar opozitën kuvënd dhe opozita kra kushtetutës duke rezistuar në mbrojtje të drejtave të saj që lidhen me drejt për drejt me mbrojtjen i interesit publik. Unë nuk isha ndërmend t'i kthehesha aty debatit, por me qënë se nga ana e majorancës na kujtuan rikthimin në normalitet, dua të sqaroj dhe të ripërsëris që qëndrimi jon ka qenë që ditën e parë që ne jemi të interesuar për një veprimtari normale të kuvendit. Koha ku ju nxisnit opozitën të bojkotonte kuvendin, të dishte mandatin dhe opozita ju shkonte mbrapa duke bojkotuar kuvendin, duke djegur mandatet, është e shkuara e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. E tashmja dhe ardhmja e grupit ton parlamentar dhe e Partisë Demokratike është përballja në çdo institucion, me Edi Ramën dhe përfaqësuesit e tij, përballja me çdo mjet dhe me çdo formë. Sa i takon reformës zgjedhore, zonja kryetare, nderuar koleg, riktheuni pak diskutimeve që kemi bërë në korrik dhe shtator të 2023-shit. Kemi kërkuar të mbajmë përgjegjës ata që për turpin e tyre, për dembelizmin e tyre, e bllokuan për 2 vite reformën zgjedhore. Dhe kishte absolutisht një pazar të qartë që në limitet e kohës zgjedhjes ardhshme mos i ofronin shqiptarëve ata që ata vërtet presin. Presin zgjedhje të lira dhe të ndershme. Presin që votën e tyre të mos e deformoj krimi organizuar. Presin që votën e tyre të mos e deformoj intimidimi i punojësve të administratës publike. Presin që votën e tyre të mos e ndryshoj parat e korrupsionit të ministrave të korruptuar të kësaj qeverie. Ky është qëllimi dhe objektivi që do duhet kishte ky kuvend sa i takon procesit reformës zgjedhore, duke reflektuar një më një çdo rekomandim të OSBE Odirit, se nuk i kemi thirrur kot na asistojnë dhe të na mbikëqyrin gjatë proceseve zgjedhore, po i kemi thirrur si arbitër dhe do duhet t'i respektojmë si arbitër dhe garant të zgjedhjeve të lira dhe ndershme në Shqipëri. Prandaj, zonja kryetare, në skadim të këtij komisioni të turpshëm që për 2 vite ose eksaktësisht për 22 muaj nuk zhvilluan asnjë mbledhje, dhe bën se kur punuan 2 muaj për të hedhur hi syve i qytetarëve shqiptar, ky kuvend sot do duhet i mbajë përgjegjës nga i pari tek i fundit për dështimin e reformës zgjedhore, dhe duhet nxis absolutisht dialogun politik që në një kohë të shkurtër ne t'i japim qytetarëve shqiptar atë që ato presin, një reformë kuptim plot zgjedhore, jo një tallje me teza jeniçerësh që kthehen e rikthehen sa herë dikush ka nevojë për të bërë deputet. Faleminderit. Mirë, nderuar